Thënie nga Napoleon Bonaparte. Napoleon Bonaparte ishte politikan dhe general. Konsiderohet një ndër ushtarakët më të famshëm të historisë së njerëzimit. Citojmë disa prej thënieve të tij. Natyra është përherë këshilltarja më e mirë. Një ushtri luanësh që drejtohet nga një dele nuk do të jetë kur një ushtri luanësh. Nëse bindja është rezultati i instinktit të masave, revolta është rezultati i reflektimit të tyre. Duhet guxim për të luftuar kundër forcës, por duhet edhe më shumë guxim për të pranuar dobësitë vetjake. Më mirë të mos jetosh fare, se sa të mos lësh gjurmë të ekzistencës sate. Vdekja nuk është asgjë, por të jetosh i impostur e pa kurrfarë lavdije është si të vdesësh çdo ditë. Opinioni publik është një forcë e padushme dhe misterioze, të cilës asgjë nuk mund t'i rezistojë. Gjithçka ka një kufi, edhe pasionet e njeriut. Paraja nuk ka adhe. Nuk duhet ndaluar kur ajo gjë që s'jemi në gjendje ta parandalojmë.